الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلن رحم الله جل وعلا إدرقهم صلوات والسلام متداشرتون محمد عليه السلام. Të ndëruar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Elusim Allahun fuqiplot që ky takim juni të jetë prej punëve tona të mira, të cilat punë do të na bëjnë dobi nesër në takimin tonë me Allahun fuqiplot. Po ashtu elusim Allahun e madhërisëm që në përfundim të këtij takimi, të këtij mezhlisi, kur të shpërndahemi, të mos ngelet asnjëri prej neve i privuar nga falja dhe rahmeti i Allahut të baraka wa ta'ala. Sonte me radhë e kemi parimin apo kriterin numër 20, i cili ajet vjen prej surës Hajj, është një pjesë e ajetit 18, ku Allahu të baraka wa ta'ala thot: wa men yuhinillahu fama lahu min mukrimin, atë të cilin Allahu e poshtran, nuk ka kush që nderon. Atë të cilin Allahu e poshtran, nuk ka kush që mund të nderoj atë njëri. Të nëruar vëzër, ky ajet, apo ky parim kuranor, është një parim dhe një kriter shumë i rëndësishëm në aspektin dhe rafshin e drejtësisë dhe të shpërblimit. Nga se ne edhim se në këtë botë gjithësësi Allahu të barëk vë ta'ala e reflekton drejtësin e ti absolute. Nga se një prej emrave të bukur të Allahut është El Adil, i drejti absolut. Po ashtu një prej atributeve, prej sifateve të përsosur atë Allahu të barëk vë ta'ala është El Adil, drejtësia Allahut gjellë vë ala. Andaj fal drejtësis absolutet Allahut të baraka wa ta'ala edhe vazhdon e curin edhe gjithësia. Allahu gjellë wa ala me kanunin e drejtësis e ka kriju tokën dhe qelin, djelin dhe hanën, dhe gjenetin dhe gjëhnemin. Andaj, kjo ajet është një prej atyre parimeve dhe prej kritereve kur anore në rafshin apo në aspektin e drejtësis dhe të shpërblimit. Për ata Allahu Jalla wa Ala thot: wa men yuhinillahu fama lahu min mukrimin, kënd Allahu e poshtron, nuk ka kush që e nderon. Në fakt, të ndëruar vëzër, kur ne ndalemi dhe meditojmë rreth këtij ajeti e analizojmë këtë ajet, shohim se ndikimi dhe efekti i këtij ajeti në jetën e përditshme tek njerëzit është shumë i madh. Dëshmia më e madhe për këtë është vetë historia. Dëshmia më e madhe për ndikimin e këtij ajeti në jetën e përditshme, qoftë tek individi apo tek shoqëria, dëshmia për këtë është historia. Nga se historia është një prej fakteve që bën pjesë në argumentet e faktografisë. Dhe historia neve na dëshmon dhe e vërteton këtë ajet se atë person të cilin Allahu e ka poshtru, atë nuk mundet askush, ati nuk mundet askush t'ja hek poshtrimin apo t'ja rikthej krenarin dhe autoritetin. Më lejoni të përmendi ajetin të plot për me e kuptu ende më mirë fuqin e këti ajeti. Thamë, kjo pjesë ajetit vjen prej surës Hajj, ajeti 18, ku Allahu të barëk wa ta'ala thët: Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. A thua val, nuk po e shohin ata të pafet, ata kundështarët, ata i dhujtarët, ata që kanë dyshime, ata që nuk po dojnë mu dërzu para besimit, ata cilët nuk dojnë mu dërzu para kryusit. A thua val, nuk e shohin ata se si Allahut i bëjnë sejgjde, si i bëjnë sejgjde Allahut, qëfar ka në qej e në tokë. Pastaj
Vazhdon ajeti. Wa shamsu wal qamaru. Edhe djeli e hana i bojnë sejzë Allahut, i për ulen. Wa nujumu, madje edhe yjet. Wal jibalu, edhe bjeshkët. Wa shajaru, edhe pemët e drujt në tokë i për ulen dhe i bojnë sejzë Allahut. Wa dawabu, edhe shtazët në përgjithësi. Wa kathiru minan nas, dhe një pjesë e njerëzve. Wa kathirun haqqa alejhi al-adhab, e një pjesë kogja e madhe e njerëzve e meritojnë dënimin. Wa men yuhini Allahu fama lahu min mukrim, e tash vjen kjo pjesa e këtij ajetit, që është parimi jon, që ne do ta zbërthejmë, sikurse e ka zbërthyer dhe e ka elaboruar autori Sheikh Omar Muqbil, Allahu ruajt, thot dhe atë të cilin Allahu e poshtron, s'ka kush e nderon. Inna Allahu yaf'alu ma yasha, Allahu vepron çfarë ai të don. Është interesant vëllazër, që kjo ajet ka sejzde. Kur ta lexojmë këtë ajet do të më bëu sejzde. Mirë, po ju e dini se sejzdeja e ajeteve të Kuranit kur lexohen janë 14 ajete në Kuranin famullar, që kur e lexojmë ato ajete është sunet me bëu sejzde. Nuk është obligim, është sunet. Qoftë kur jemi në namaz, qoftë kur jemi edhe jashtë namazit. Dhe njëri prej atyre ajeteve është edhe ky ajeti jon, ajeti 18 prej surës Hajj. Ku Allahu të baraka wa ta'ala të regon se si të gjitha krijesat me përjashtim të njëriut dhe gjinve i bojnë sejzde Allahu të baraka wa ta'ala. Dhe është shumë interesant se Allahu gjellë wa ala e përmend këtë parimin ton dhe pri kontekstit, pri aspektit kuptimor të ajetit, Allahu pastaj të regon se ata të cilët refuzojnë me i bo sejzde Allahut dhe mi u për ula tina, sejzdja tani këtu është vetëm një simbolik, simbolik e cila të regon për uljen, dërzimin, nënshtrimin e robit për Allahut të barë këtë ala. Për ato Allahut gjellë vë ala të regon, thot a nuk po e shohin ata se si po i për ulen dhe po i bojnë sejzde Allahut, qëfa ka në qeje në tokë? Pastaj, djeli dhe hana, yjet, bjeshkët, drujt, shtazet, të gjitha shtazet, edhe ato insektet më të vogla, dhe çdo krijesë këtu që ka po përmendet, i bën sejdë dhe i përulet Allahut në formën e vetë dhe në botën e vetë që ne nuk e kemi tani mos ta kupton dikush bukfalist, bukfalisht, më bo bukfalist, a jetin, si kur ne bim sejdë. Se druni nuk mundet me i ra Allahut sejdë që ne e bojmë sejdën. E as djeli nuk mundet me i ra sejzde Allahut që shne e bojmë sejzdem. Po çdo krijes, pre këture krijesave që u përmenden, përjashtoje njëriun dhe gjinet, i bojmë sejzde Allahut të barë këtala. Dhe ne edhim nga mësimet islame, çdo dit e re, e cila vjen, kur vjen momenti me linë djeli, pejgamberi alesan në tregon në hadith të vërtet, djeli dyherën dit, çdo dit, i bjen sejzde Allahut, dhe para se të linë djeli, kur vjen momenti i lindjes djelit, djeli i bjen sejzde Allahut dhe kërkon leje me lindë për ditën e re. Po ashtu dhe kur vjen momenti përëndimi djelit, djeli i bjen sejzde Allahut dhe kërkon leje nga Allahut me përëndu. La ilaha illallah. Gjdo dit, djeli e tregon ubudijetin e ti, robrin e ti ndaj Allahut gjellë vala. E të regon musliman lëkun e ti. Se vedini, nocioni musliman dënë tëtë kur dikush i dorzot dhe i nënshtrot, Allahut të barë akotana. Të gjitha kryesat, për pos njerëzve dhe gjinve, Allahu i ka bot ti nënshtron dhe ti dorzon Allahut me dashja po pa dashja. Tauan au karha. Me dashja po pa dashja. Me dëshira po pa dëshirë, gjdo kryes tjetër. Cilës do boti takon, për pos njerëzve dhe gjinve, i nështronë Allahot. Janë musliman. Janë musliman në që kuptim, se dikush mundet me në ndëgju, edhe thot, këta kaq fanatika që në kanë, edhe djelin musliman e pas kanë bo. Po, edhe djelin e musliman. Edhe hana musliman. Muslimane. Edhe yjet janë musliman. Edhe drujt janë musliman. Edhe bjeshk, edhe kodrat, krejt janë musliman. Në që kuptim? Në kuptimin e nocionit musliman, ju kanë dorëzu dhe ju kanë nështru Allahut. Nuk i bojnë gjuna asë njëre. Nuk i shkeli ligjit e Allahut. Djeli dyherën dit
i bjen sejtë Allahot dhe kërkon leje me lindë me përëndu. Nëse doj me bo një krasim, me marë krijesën njëri dhe me e qitë krijesën djelë, e djelë është një planet shumë i madhë. Atëherë, a i ka hije krijesës njëri me shpre arogancën, rebelimin, kryenetsin para kryusit të barak vëtala? Një krijesë shumë e vogël. Dhe nëse dëshirojmë pastaj me analizua dhe dimenzionat tjerat njëriut, se prej kahna erdhe njëriu, si e ka fillin njëriu, e shumë dimenzionet tjera, atëherë nuk ingelet as njëre vend njëriut me shpre arogancën, rebelimin, kryenitsin, kundërshtimin ndaj kryusit të baraka wa ta'ala. Për ato, Allahu të baraka wa ta'ala, në mesin, në këta jet, në mesin e krejt atyre kryesave që i numërën, se i për ulen, elem tara enna Allaha jes gjudu lehu, a nuk po e shohin ata, se si i bëjnë sejgjde, si i për ulen Allahut, qëfar ka në qej e në tokë. Pastaj, djeli, hana, yjet, bjeshkt, malet, drujt, gjdo gjo. E tash në dëgjani, Allah u pëthot, wa këthirun haqqa alejhi l'adhab, një pjesë e madhe e njerëzme, ata e meritojnë dënimin. E tash vjen ajeti. Wa men yuhini Allahu, ato të cilin Allahu e poshtran, fa ma lahu min mukrimin. Ato nuk mundet askush me e shpëtu për i kësaj poshtrije. Askush nuk mundet këtimi a këthy krenarin edhe autoritetin. Nëse e mbulon Allahu me poshtrimin që Allahu dën me eder në bjat njeri. Sikur ajeti tha, sikur ajeti pëthot, ai i cili refuzon me dal prej këti rendit të gjatë të krijesave që po i bëjnë sejtë Allahut, këto krijesa kaq madhështore, dhe ti don me bo për jashtim, nuk don me i bo Allahut sejtë, qka ka në qenjë në tokë po i bëjnë Allahut sejtë, edhe djeli edhe hana, edhe yjet, edhe bjesht, edhe shtazt, edhe drujt, edhe pëmët, e ti s'po don me i bosejsh dhe Allahot, atëherë, ti e meriton poshtrimin, në dunja dhe në akhirat. Ti e meriton poshtrimin, se ti, si një kryes, ka që vogël në raport me krejt të kryesat noja, po don me bo përjashtim, dhe po don me dal për i këti rendi, në mesin e krejt këtyre kryesave. Të ndrum vëzër. Allahu të barëk vë ta'ala, po të regon përre se me përmend këta jet, po thot, o këthirun haqqa alejhi l'adhab, një pjesë e madhe njerëzve e meritojnë dënimin. Ulemaja, kër i kanë zbërthu këto ajete, e kanë përmend një dobi shumë të bukur nga kjo ajet, pse Allahu të barë këvatala, masi ka thonë, dhe një pjesë e madhe njerëzve e meritojnë dënimin, pastaj ka thonë, kënd Allahu e poshtron. Ulemaja kanë bënë një pyetje. A është më e rond për njeriu Allahu me dënu robin, a me poshtru robin? Më e rond është me poshtru. Për arsye se jo çdo dënim e tërhek me vete edhe poshtrimin. Mirë po, çdo poshtrim e tërhek me vete dënimin. Ka mundësini njeri me marë dënimin, e ka bënë një faj, po e marim këtë në rafshin e jetës dunjas. Nëse një njëri e ka bo një faj, e ka bo një krim, mundet mu dënu, mirë po jo detyrimisht edhe poshtrohet. Jo detyrimisht edhe poshtrohet. Mirë po, nëse njëri u poshtrohet, atëherë poshtrimi dhem ma shumë se sa dënimi. Për ata Allahu të barëk wa ta'ala, para pakisht, tha, wa këthirun haqqa alejhi l'adhab, shumë prej njerëzve, që refuzojnë në nështrimin, dërzimin dhe Allah, e meritojnë dënimin. Pastaj Allah tha, wa men yuhini Allahu, e atët të cilin Allahu e poshtran, e nënçman, fa ma lehu min mukrimin, s'ka mundësi askush këtë njëri, me shpëtu prej, këti poshtrimi, e me akthy nderin, krenarin, edhe autoritetin. Të ndruar vëzër, kjo jetë, në faktë, është një kërcënim shumë i madhë për çdo njërin prej neve.
Çdo kush prej neve I cili e lexon këtë ajet duhet të frigohet. Duhet të frigohet se mos vall unë apo ti mundemi me qenë prej atyre njerëzve që Allahu mund të na poshtron. E Allahu në mënyrë kategorike, në mënyrë kategorike thotë, nëse Allahu ndokon e poshtron s'ka kush që ja kthen atij autoritetin, nderin, krenarin dhe ja largon epitetin e poshtrimit. Sigurisht se punët apo veprat të cilat provokojnë poshtrimin janë të shumta, janë të ndryshme, madje janë të kategorive të ndryshme. Puna më e keqe, puna më e rond, vepra më e keqe, e cila detyrimisht provokon apo tërhek poshtrimin, pa dyshim është shirku, me I bo shoq Allahut walia dhe billah. Kjo është puna më e ronda dhe vepra më e sigurt e cila e provokon dhe determinon poshtrimin. Nëse një njeri, nëse një rob, nëse një krijes e Allahut I bën shoq Allahut, krijuesit, atëherë sigurisht se Allahu te baraka wa taala këtë njeri, nëse ky nuk pendohet dhe nuk del nga gremina e idhujtarisë dhe shirkut, Allahu do ta poshtron herët apo vonë në dunjë dhe sigurisht edhe në ahiret poshtrimi për këta njerëz do të jetë I përhershëm. Por pas shirkut, një vepër tjetër që të gjithë neve na atakon dhe gjithë ne rrezikohemi prej saj, e që madje e tërhek pas vetet poshtrimin, ju në gjunat, Allah në rujtë. Nga se gjithë ne jemi gjunashar, kush ma shumë e kush ma pak, kush me dije, kush pa dije, kush prej neve zhytet në gjunat më, apo në gjunat vogla, të gjithë ne jemi gjunashar e mëkatar. E gjunahat tërhekin pas vete poshtrimin. Ibn al-Qayyim rahimahullah në librin e tij Smundja dhe Ilaçi një kapitull flet për pasojat e gjunahave dhe kur fillon me I numru diku afër 56 pasoja që vinë prej gjunahave, se gjunahat determinojnë dhe derivojnë pas vete pasoja shumë të këqija. Dhe në mesin e atyre pasojave Ibn al-Qayyim rahimahullah përmend edhe se gjunat provokojnë poshtrimin dhe nënçmimin. Thot Ibn al-Qayyim rahimahullah duke e spjegu dhe duke I përmend këto pasoja negative prej gjunave, thot en al ma'siyata sababun li hawani al 'abdi ala rabbih wa suqutihi min 'aynih. Thot gjunat janë sebeb, janë shkak që Allah me pushtru robin. Gjunaqart, kur bojnë gjuna, atëherë ata në syrin e Allahut janë të pavlerë. Allahu na rujt, ja Rabbi, Allahu na mbrojt prej gjunave. Gjunaqari në syrin e Allahut është I pavlerë. Për ato Hasan Basriu e përmendim në Al-Qayyimi, thëtë, hanu alejhi fa asuhu, walau, thëtë, ata momentin kur bojnë gjuna, kur me katunë, u bën të pavlerë të Allahu dhul gjilal dhe Allahu I poshtroj sikur ata të ishin ta meritonin krenarin dhe nderin Allahu kish me imbrojt prej me kateve sigurisht se Allahu të barak wa tala kure donë robin e ti Allahu ja kryon mundësit dhe ja jep rastin dhe mbrohet prej gjunahave mbrohet prej harameve apo momentin kur me katon Allahu ja jep forcën dhe mundësi dhe e pastron robin prej gjunait momentin kur Allahu ja jep rastin robit mund pëndu dhe robi kur pëndohet atëre pastrohet dhe lirohet prej ati efektit negativ dhe pasojave të gjunahave që detyrimisht gjunahat e për cilin këtë pasoj poshtrimin dhe çdo kush I cili bën gjunahat dhe zhytet në harame atëre ai për hajri I koftë poshtrimi për shkak se ai vetë e provokon poshtrimin e Allahut nëpërmjet mëkatimit ndaj Allahut e mëkatimin ndaj Allahut apo gjunahu çka nën kupton? Nën kupton se robi I rebelohet Allahut, se robi e kundërshton Allahun, se robi shpreh arrogancën e tij ndaj Allahut dhul gjelal. Kur Allah ulemaja kanë marrë një shembull të dunjos. Dhe çdo herë kur ulemaja I marrin shembujt e dunjos, I marrin vetëm prej aspektit për me kuptu ne më mirë
një ajet, apo një hadith, apo një regull prej regullave të shëriatit. Shembulli është kë. Nëse një zëtri i thët shërptorit të ti, apo i thët pontorit të ti, ja të regon regullat e shpis, ja të regon regullat e punës, regullat e biznesit, orari punës është kë. Mrandan pun, ki me bo këtë pun, këtu guzën me bo, këtës guzën me bo. Në momentin kur robi, apo shërptori, apo puntori, i respekton direktivat dhe orarin dhe agendën që e ka përcaktu pronari zëtnia, atëre, qka pason? Pason shpërblimi. Po në momentin kur robi, puntori, shërptori, si të dështuj, e anashkalon dhe e shkel dhe nuk i respekton agendën, direktivat, orarin që e ka përcaktu zëtnia, qka pason? Dënimi. A është arsyshme dhe logjikshme me pasu dënimi? Sigurisht. Kjo në raport mes njerëzve. Po në raport mes Zotit të Barëku wa Taala, Krijuesit Gjellë wa Ala dhe krijesave, e njëjta. E njëjta pason. Për ato, në thot mëkatimi, robi kur zhytet në gjuna, nën kupton se ai i ka shpall luftë Allahut të Barëku wa Taala. Ai nuk po do me dëgju Zotin e tij. Zoti ynë Krijuesi on Gjellë Gjelaluhu ka kërku prej neve që ne me i rujt kufit e ti. Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Tawbe kur i numron disa prej atributeve të besimtarve et të i bunë l'abidun i numron atributet, sifatet e besimtarve në mesin atributeve thot wal hafidhune li hududillah prej atributeve të besimtarve të mirëfillt është se ata i rujnë kufit e Allahut. Kufit e Allahut janë halali dhe harami. Dhe kur robi i run kufit e Allahut, e bën halalin, largohet prej haramit, ai e tregon ubudijetin, robrinë e tij për Allahun xhallahu ala. E tregon islamin e tij në formë praktike. Për ato Allahu te baraka ve teala u ka jap kët atribut besimtarëve të mërfillt. Të ndrumë lëzën, këta jetë, atët të cilën Allahu e poshtran nuk ka kush që ja këthen krenarin dhe nderin, këja jetë në rafshin praktik një jetën ton është shumë prezent. Sa njerëz ne i shohim qysh Allahu Dhul Gjelal i ka poshtrun këtë dunja, apo i ka ngrit. Wallahi, kur donë Allahu një njeri me e poshtru, kej dunja e muqu, e me bo propagand, e me shkru gazetat, e mu aktivizu gjitha mediat në mbrojtjet e ti, kur donë Allahu me korit e me poshtnu një njeri, s'ka kush e pështen. Edhe e në kundërten. Kur Allahu donë me ngrit një njeri, krejt dunjaja, qohët, shkrun, shpif, ta marrë një shembull aktual, mirë po, nuk po du më undal gjatë. Këto dit, këtore ditve të fundit, është shumë interesant se në shtetin e Egjiptit zhvillohet një luftë shumë e madhe mes muslimanëve, edhe mes muslimanëve që janë praktikantë të Islamit, mes muslimanëve që e ndinë veten krenar me Islam, edhe mes atyre muslimanëve që në shumë të rasteve u ka hije nifaku dhe munafiqllëku. Çfarë betejë e madhe zhvillohet mes mediave? Po flasim për një shtet që i ka afër 80 milion banorë. Po flasim për një shtet prej shteteve muslimone, arabe, që në 1.7 miliard musliman dhe në mesin e shteteve muslimone, arabe dhe jo arabe, është prej shteteve më serioze. Po flasim për një shtet ku e kanë Ezherin, i cili është universiteti më i vjetrin në bot, në mesin e universiteteve muslimane, universitet i vjetër afër 12 shekuj. Po flasim për një shtet ku ka me miliona hafëzlarë të Kur'anit e ulema dhe po bëhet një betejë e madhe dhe jo në bok bashkë një njën kundër presidentit momental i cili është Mohamed Mursi i cili është musliman i cili mburët me islamin e ti i cili e ka shpalos një pjesë të agendës dhe platformës ti si musliman për këta musliman dhe kashi ti jënë radhit shumë munafika e shumë pafe në emër të sekularizmit në emër të atyre që janë liberal në emër të atyre që janë modern në emër të atyre dhe e kanë aktivizu
propagandën e tyre kundër këtij njeri, me lloj-lloj shpifje. Ju në mundu para 3 jave, ditën e gjumë, në sheshin Tahrir, i kanë shpërndar 10 milion dolar. Kanë marrë çantat me dolar, 10 milion dolar, 10 milion dolar. Kanë marrë çantat dhe i kanë shpërndar. Delni, çauni, kundër këtij njeri, kë do më na pru shëriatin, kë kështu, kë ashtu, 10 milion dolar. Po në fund, shpif këta, shpif ata, në gjithja këta, në gjithja ata. Kër Allahu gjellë gjelalu hu, do në dikën me e pushnu, si kur atë baradajnë, atëherë, Allahu dhul gjelal e prët vetëm momentin, kur aj e din, vetëm aj e din, kur o momenti që Allahu me e pushnu dikën për i dyshmonëve ti, edhe momentin kur Allahu bën kader, ba diaba, mos mundet kush me e mbrojt. Edhe çmimet Nobel, edhe lidhjet me ambasadorët e ndryshëm dunjas, edhe me superfuzit nuk bëjmë punë mu. Për ato vlazen, nuk guxon robi me e provoku poshtrimin e Allahut. Qysh e provokon robi poshtrimin e Allahut me gjuna? Allahu na rujt. Për ato ka prej selefit, ka prej muslimanëve të mirë të hershëm, thot, kur e ka godit në i musibet, në i fatkeci, thot, para 20 vjetëve, e kombo një gjuna, mas 20 vjetëve, po e paguj fajin që e kombo atë gjuna. La ilaha illallah. Thot, njoni para 20 vjetëve, e kom këqyr një femen. A këqyr, pak e këqyr. Nuk e ka këqyraj, sigur këqyret sot në zëmonin tonë. Se na sot e kemi edhe problem me përcaktu një kriter, sa është me këqyr pak edhe shumë, sot do problem shumë. Sot do shumë problem me përcaktu një, me pas një kriter, që çka konsiderohet me këqyr shumë edhe pak. Se sot do zëmoni jonë pri shumë. A i thot, mas para 20 vjetëve, e këm këqyr një një gru. Para, na po flasim para 12-13 shekujve, 11 shekujve, ku degenerimi o konë shumë maj vogël. Pa ndonë zëmonin tonë qëfar degenerimi është. Thot, mas 20 vjetëve, po i laj kusurët, pse e këmë këshyrë një herë një qikë. Pse, ata në raportin e tyre me Allahun, gjëllë gjëllë hu, e kanë kuptu me një herë, kur ka arën shpreje, efekti negativ i gjunahot, si kur, ta marë një shembul, e ke pa ati e ke televizorin plazma, edhe jetë i këshyrë lojen, për një moment kur prishet kohat, ndalet fotografia, ha? Hemër. Qashtu ata kanë kuptu një monin e tyre, kur ka interferu në mënyrë negative harami dhe gjinoj. Manjere. Se kanë pas linja, lidhja e tyre, relacioni tyre me Allahun të barë këvatara, o konë tërkohën online, tërkohën. Tërkohën. Dhe për një moment kur ka interferu një haram një gjina, e ka marrë vesh. Parëmdo, aj pëmonë me në gjunajnë para 20 vjetëve. Në Allahun arrujt, qaq kemi gaflet, qaq jemi të shpërkujdesur, jemi naiva, ndashta gjunajnë e 20 minuta dhe mahere nuk e kujtojmë. Se 20 ditëve gati ke që hoqë. Ky para 20 vjetëve, thot, pala i njerëm ka bova kia e tash mas 20 vjetëve, më ra puna me i la kosurët për atë gjuna dhe për atë haramë. Për ato vlazën nuk guxon asnjëri prej neve me e provoku poshtrimin që Allahu mund t'ja bëj robit të ti. Në të kundërtën, imani, devotshmëria, takvallaku, raporti i fuqishëm mes robit dhe Allahu të barëka vë tala, o lidhja me fuqishme që Allahu të barëka vë tala i mbronë robrit të ti, madje u dhuron sukses, u dhuron fitore, triumfe, si kur tëtë Allahu Gjellë wa Ala në surën Ali Imran ajeti 139, wa la tehinu, wa la tahzenu, wa entumu l'a'launa in kuntum mu'minin. Mos u gjburnoni, shëqani, këja jetë është shumë aktual, këja jetë është aktual për musliman të zemonit ton, mos u gjburnoni, mos u ligësoni, mos u brengosni, mos u mërzitni, u entumu l'a'launa, ju do t'jeni më të lartit, ju do t'jeni më të fortit, ju dhe tjeni me të fuqishmit, nëse jeni besimtar, nëse jeni besimtar hak, dëvërtet, atëherë, po, në dunja ka sfida, ka të lashe. Para 10 muajve, qarqet botërore që janë të fuqishme në vendim marje, që din me bo halakama edhe me ndreq halakamen, kur është folë përse rinë para 10 muajve, 2 muaj ditë,
Menzi u bëjshin gati me bo një mledhje diko. Së konë mërën ciku. Dy mujë ditë që ishin, mas dy mujëve, një farë mledhje. Menzi një rezolut. Po kur në teren, në tokën e bekume të shamit, ndryshoj situata. Nuk ju dul rezultati që shë ata e kanë prit, tash ata levizin më të madhe. Levizin më të madhe, se dojnë mbasë ramjes të këti regjimi dhe të këti mushriki, ata dojnë me e pas ndikimin e tëre. Për ata dhe dje i poshtruar, Lavrovi i Rusis, del edhe e pranon me gjuën diplomatike, humbjen, dështimin, edhe të shokut ti, po edhe kësi alati ti. Thot, të dyja palët në konflikt në Siri, do të dalin humbës. Kënë gjuën diplomatike e ngriti flamurin e bardhë. Për ato, ne e sjellëm ajetin e surës Ahzab, ku Allahu te baraka wa taala në surën Ahzab ajetin 25, thot, Allahu gjelle wa ala, kafirat, edhe alaatet e tyre, që këshin bo aleanca, ju e dini beteja e Ahzabit, apo beteja e alaatve, që gjithë ishin bo zbashku në aleanca kundër Muhammedit a.s. Allahu thot, wa radda Allahu alladhina kafaru, Allahu të pathet edhe alaatet e tyre, ila duar thatë dhe duar bosh. Nuk dul plani i tyre. S'u ka dal plani i tyre, dul diçka tjetër dul. Dul diçka tjetër. Edhe përkrahja e Rusëve dhe aleatëve të Sedit, ajo përkrahja politike, diplomatike, ushtarake, dështoi. Edhe me lejen e Allahut është çështje e ditëve kur ne do të gëzohemi përfundimisht me fitoren e vëllezërve ton, me fitoren e vëllezërve ton në tokën e bekuar të Shamit. Mirë po, ajo çka e përmenda dhe që ndërlidhet me ajetin 139 në surën e Ali Imran, wala tahinu, mos u gjburnani, mos u ligësani, wala tahzenu, mos u mërzitni, mos u brëngosni, wa antumul a'launa, ju jeni më të lartit, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Wallahi, kur je besimtar i vërtet, atëherë Allahu te baraka wa taala thot në Kur'an, inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, Allahu ka marr obligim me i mbrojt ata që janë imanli, ata që janë ehli iman, Allahu i mbron. Allahu dhul gjelal hadithin kudsi thot, men ada li walijen fe kad adhentuhu bil harbi, kush guxon edhe ma armitëson apo i shpal luft dashurit tim, unë kom i shpal luft ati. Dhe kush mundet me fitu luften me Allahun? Intensurullah jensurkum, nëse ju e ndihmoni Allahun, Allahu do t'ju ndihmon juve. Mirë po, para prakisht kërkohet ne me i plotësu standardet për me e meritu ndihmen Allah, se Allah nuk i ndryshon ligjet e tija, wa ma bedelu të bedila, wa len të gjida li sunneti Allahi të huila. Ti, e kemi pas javën që kalaj, ti nuk mundesh me gjithë në ligjet e Allah ndryshime. Ligjet e Allah të në barabarta dhe të njejta prej Ademit a.s. derin fundin e botës, si për muslimon të zemonit tonë, si për muslimant e Bedrit, i plëtson kushtet standardet, vjen ndihma dhe fitoria e Allah të barëk wa tala. Dhe për me përfundu dhe me kalu të ajeti tjetër, këtu autori kur fletë për krenarin dhe nderin, nderi krenaria, autoriteti, më këmbësia, ndihma, fitoria, u takon gjithmonë besimtarëve të vërtit, e përmend autori edhe një fjalë madhështore të Ibn Tejmes rahimahullah, ku thot, el karametu fi luzum el istiqame, kush dëshiron me kenë në këtë dunja krenar, kush dëshiron në këtë dunja me qenë gjithmon indershem, autoritativ, atëherë mos t'i dahët rrugës istiqames. Unë po kam dëshirë me i përdorë këto nocione, se unë kur po i përkthejmë gjuhën tonë, po zbehet fuqia e kuptimeve të mëdhaja këtyra jetëve. Kush dëshiron në këtë botë me ndajt me qenë gjithmonë krenar, indershëm, autoritativ,
mos ti qkapët rrugës së istikames, asaj rrugë që ne një gjdo reqatë, një gjdo namaz, farzë dhe sunetë dhe na file, themi, ihdina siratal mustaqim. O, Zotin, na udhëzë në rrugën tëndë të drejtë. Si kur ka në hadith, pejgamberin a.s. e ka zbardh, i ka ndalë thimjat, e bardha në kokën e ti, ajeti i surës Hud, festekim kema umirte, vazhdo me mbet stabil e i përqendruar në rrugën e istikames si kur Allahut ka urdhëruar. Për atë Ibn Tejmije thot, kush e dën kerametin, e kerameti tash pohim edhe në, nga aspekti akadoj, nga aspekti i akides, Allahu te baraka wa taala pejgamberve çka ju ka dhuru për me ndihmu misionin e tyre, mrekulli. Jo keramete, pejgamberve ju ka dhuru mujize, ndërsa të dashurve të ti, evlija dhe Allahu u dhuran, keramete. Dhe ne si ehlu sunneti wal gjemaa, besojmë, fuqishëm sa Allahu të dashurve të ti, evlija dhe të vërtet u dhuran keramete. Keramete janë mini mrekulli. Dhe Ibn Tejmije, thot, nëse dëshiron Allahu me të nderu me keramete, mos ju shkap rrugës istikames, rrugës drejt. Përqendrohu, wallahu ta'ala lam yukrim 'abdahu bi karamatin a'zamu min muwafaqatihi fi ma yuhibbu wa yarda. Dëgjo, thot Allahu fuqi plot, dëgjo këtë fjalë. Kjo duhet shkruhet me shkronja të arta. Thot Allahu fuqi plot, nuk e ka nderu më shumë robin se sa atëherë kur robit ja ka jap mundësinë dhe rastin ai me vepru vetëm gjërat të cilat Allahu i dën dhe Allahu në bëjnë të kënaqur. Dëgjoj edhe një herë me vëmendje. Ai i cili e dën rrugën e kerametit, rrugën e nderit, rrugën e krenarisë, rrugën e autoritetit, ai nuk e lëshon rrugën e drejtë istikamen. Allahu nuk i ka nderu më shumë ndonjë rob prej robërve të tij. Nderi më i madh që Allahu mundet me apo robit, cili është kur Allahu ja mundson robit me bo vepra që Allahu i dën edhe e bojnë Allahun të kënaqur. Nderi më i madhi për ty dhe për mua është nëse Allahu ta jep rastin ty me bo asi vepra që Allahu i dën ato vepra edhe Allahun e bojnë të kënaqur. E veprat që i dën Allahu dhe veprat që Allahun e bojnë të kënaqur, cilat janë? Thot Ibn Tejmije në kuptim general flet. Ta'atullahi, vepra më e madhe që Allahu e dën dhe që Allahu është i kënaqur me to është mi u dorëzu Allahut. E dyta, wa ta'atu rasulihi, mi u dorëzu Muhammedit alayhis salam. Jo më u bë filozof ti edhe unë. Më i thonë që ky Islami, që unë e di Islamin. U kit ku ti në Islam e din ti? Ti në Islam e din ti? Çka din ti? Ti nuk din Islam. Ai që e din Islamin, Allahu e ka zgjedhur ato me na tregu cili është Islami. Allahu dhul gjelal ja ka njit emrin Mustafa. Se shumë njerë thëjnë Muhammed Mustafa, ja po se din që ka të më thëmë Mustafa. I zgjedhuri. Kjo është ai që Allahu e ka zgjedhë me në të reguneve Islamin. Jo në të ti, jo në ti, në zdime ka të Islamin. Ne nëse jemi në frekuencen dhe në vijen e Mustafas, okej, okay. Ke deviju GPS-it i ka hini virus, ka nevoj për refresh, se më konë në të njëjtat frekuenca me Mustafan. Par ato, punën dhe veprën që e donë Allahu dhe Allahu bëhet i kënaqur me robin, është mi u nështru Allahut, mi u bëhet teslim Allahut. Pastaj, mi u bëhet teslim pejgamberit a.s. Pastaj, me që që ka të të Ibn Tejmije, që që një qëfar hoxë. Dhe është shumë interesant të vlozër, që dikush edhe po na akuzën, nga mendimet e prira djallëzore, nga paragjykimet, po të këta zdinë konë me përmend tjetër, jo ndovar mjekrosha, zdinë konë me përmend pos Ibn Tejmijen e Ibn Qayyimin, jo, së është e vërtet. Po është e vërtet që ne referencë, shumë herë i kemi këta kolos të majtë islamit, mirë po du të ditë arsia pse, kërë përmendim Ibn Tejmijen, ulemaja thonë se karakteristikat dhe specifikat e kohës
dhe gjendjes të muslimanëve në kohën e Ibn Temi janë shumë të njëjta me karakteristikat dhe gjendjen faktike të muslimanëve në kohën tonë. Qoftë nga ana e brendshme e muslimanëve, problemet e brendshme, qoftë nga ana e jashtme, raport muslimanët në raport me të pafet. Dhe Ibn Temi, gjithmonë kur i lexojmë fjalët e tyre, gjithmonë duhet ta kemi parasysh aspektin kohor dhe perspektiven kur ai ka fol, edhe më njëherë me tërhek një paralele me krahasu me perspektiven tonë. Që është përputhën fjalë subhanallah. Që çka thot? Nuk e ka nderu Allahu ndonjë rob më shumë se sa kur Allahu i mundson një robi me bo asi vepra që Allahu i don ato vepra dhe Allahu është i kënaqur madje pastaj me ato vepra. Pastaj thot prej veprave që Allahu i don dhe Allahu është i kënaqur me ty, është më i dorëzuar Allahut e para. E dyta, më ju dërzu pejgamberit alesan. E treta, që është ka thot e treta? Sfide kohës ton. Thot me i zonë në miq të dashurit e Allahot. Dhe me i zonë armiq, armiq të Allahot. Kjo është një standard që shumë musliman sot në zëmonin ton kanë deviju dhe janë lajthit për i këti standardi që zbën për ta. Dhe kjo është njëri për standardeve, për aty në 7 standardeve apo kushteve të fjales, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Standardi i imanit është me i zonë miq e me i dasht ata që jonë dashurit e Allahot. Dhe me i zonë armiq e mos me i dasht ata që jonë dëshmonat e Allahot. Kush në kalzon këto? Kurani. Edhe Muhammedi, alayhi salatu wasalam. Edhe parë të prandaj njerëzit, kur rinë të kësë standard, njerëzit nuk na kuptojnë edhe thonë valla tigër ju këtë pse për vëllaç po të bën filoni mor unë nuk e kam me filonin pse është i bardha ja pse një është një 80 është fizgasha krasnisht nuk e kam po këto informata për mua nuk çojnë pesh po unë kam problemin me to për shkak të mentalitetit të ti për shkak të fjalëve të ti për shkak të cilësive të ti për shkak të qëndrimeve të ti na nuk e kanë të lashë avokatin e popullit pse është i bukur as është i bukur apo po problemi me avokatin e popullit është pozicioni i ti. Papa brej, papa. Papa, rëtëkeja në ora 3 mbas dite, të gjumon, apo tajten, s'po e di, ose tajten ose të gjumon sigurt. Po e qëtë, po thotë, papa Benedikti bën thirje, ishqetsuar, se familjet në përëndim janë në krizë të madhe për shkak se janë krizë të madhe familja në përëndim pse? Për shkak se kanë leju martesën e homoseksualve papa unë e thash një fjal i menë qërë është aj i cili merë mësim prej atyne që kanë pas fatkeci para teje nuk o i menë qërë aj i cili prat me rok njërë fatkecia fjala vjen dolin për gjamisë dhe do në me shku rrugës të poshtë e ka ura zalit, vinë do dhe, o, mos shkoni që ato ona se ishë një grope madhe, po të thetë keri. Kretna, kur niset njoni për njëve me shku me të ju kerin, që i thonjë që ti? Ahmak? Ahmak i thonjë? Mirë bo, nëse një njeri që se ka marrë vesh që jo një grope madhe dhe me të ju kerin, e ka shku i thonjë, o, ishë kreti taksirat pas ka pas, haj, gjinoj, zotit. Po hajt ka thonë e thësha e theva kerin, rash e theva kerin e hunden e kryt e kret. Mos shko se në tiki, kjo do të putu me shku, qka i thonë këti? Qka i thonë këti? Për ato, thirje e papës, masi ata s'dojnë me i dëgjo thirje në Kur'anit, thirje në Islamit, në të dëgjojnë thirje në papës, edhe ato ligjeruse të pakta të Universitetit Publik të Prishtinës, që s'meritojnë me qenë ligjeruse, s'meritojnë, Me qenë ligjeruse Së meritojnë Për ato vlazën Standardi Me i zonë miq Ata që janë të dashurit e Allahot Dhe me i zonë armiq Ata që janë armiq të Allahot Kësë standard për zëmonin ton është një për standardeve sfid Që i dhenë më të vërtet në provim dhe në sfid Muslimanët e zëmonit ton Për ato Ibn Tejmije rahimahullah E përmbyll këtë koment të ti Me ajetin ku Allahu të barëku wa ta'ala në Kur'an thot Ela inna eulia Allahi La khaufun alejhim Wa la hum jahzenun Dhe një re Me të vërtet Të dashurit e Allahot Evlia të vërtet e Allahot Për ta nuk ka as frig E as brenga as mërzi Nuk ka përshkak se ata Me miqësin, dashurin, robrin dhe Allahot Ubudjetin, sinceritetin Besimin e tyre të vërtet Kan arrit me fitu miqësin E Allahot të barëka wa ta'ala
E kemi kohën si pick, se unë nuk muj me ndaj deri në zan, e kam një obligim, e pastaj me njësa jetin, edhe këta jetin e radhës, e kemi ajet madhështor, po kështu po e lojmë, s'po e njësim ajetin, këta jetet e madhështore, mirë, po kjo ajet nuk mundemi për 15 minuta ose 20 minuta me kry, po ndalemi, kras që po e lojmë këtë pjesë për pytje, se pas ka pytje, Allahu na mundsof që t'jemi prej besimtarëve të vërtet, Allahu na mundsof që t'jemi çdo herë larg prej atyne punëve, atyne veprimeve që munden me e provoku poshtrimin që mund të na bëj Allahu xhallahu ala. Allahu na mbrojt të gjithë neve, Allahu na forcoft në rrugën e drejtë, neve dhe mbar umetin e Muhammedit alayhis salam. Allahu dhe mësimiri, wallahu ta'ala alam.